Falënderimet, lavdërimet, lartësimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplotë. Atë e falënderojmë, lavdërojmë, lartësojmë për çdo begati dhe mirësi të cilat ai Allahu sunduesi i gjithësisë na i ka dhënë. Siç janë shëndeti, familja, pasuria, edhe nuk ka begati dhe mirësi më të madhe se begatia e udhëzimit. Dërgojmë selam dhe salavate mbi pejgamberin salatu rabbi wa salamuhu alejh, mbi familjen e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e pasojnë ndjekin rrugën e tij deri në ditën e llogarisë. Të ndershëm vëllezër, të dashur xhamati. Duhet ta dimë se nuk ka edukator dhe mësues më të mirë, më të dashur dhe më të dobishëm për ne se sa i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Edukatori ynë, mësuesi ynë më i dashur, na këshilloi, mësoi, udhëzoi, duke thënë se kulil haqqa walau kana murr, thuaje të vërtetën dhe në qoftë se ishte e idhët. Ne e kemi amanet, e kemi obligim, e kemi barrë që ta thuajmë vetëm se vetëm të vërtetën. Muslimanët janë të dalluar nga tjerët vetëm se vetëm me të vërtetën, me hakun. Dhe për atë arsye të ndershëm vëllezër, të dashur xhamati, ne në hutben e kaluar, në ligjëratën e xhumasë së kaluar kemi folur për rrezikun e zinas, rrezikun e amoralitetit. Duke lidhur paramendoni gjatë kohës po bëhet organizimi i një festivali Një vend i pandershëm ku ne e lusim Allahun fuqiplotë, sunduesin e gjithësisë, që ai festival mos të mbahet dhe të dështojë. Të ndershëm vëllezër, të dashur xhamati, duhet ta kujtoj veten dhe njëri-tjetrin me një tregim të vërtetë, ngjarje të vërtetë, ajo që duke komunikuar burri me gruan bashkëshorten e tij, duke ditur se bashkëshortja e tij ishte më e bukura në atë vend. Dhe çka i thotë? Kjo i thotë se unë jam në mundësi që të kem cilë dua unë burrë dhe bashkëshort. Bukuria ime mund ta fitoj secilin. Dhe bashkëshortja apo burri i thotë, jo, nuk do të arrish vetëm një person. Ai person ishte i ndershëm, i sinqertë, i urtë, fetar, besimtar, po po nuk ishte pasonik si ne. Dhe çka ndodh? Kjo po e pyet burrin e vet më jep leje që unë të shkoj tek ai. Ta bëj atë vepër të pandershme. Dhe çka ndodh? Burri po vepron një punë dhe vepër të pahijshme, e cila nuk i takon burrit, po e jep lejen. Dhe çka? Ajo po shkon tek ai njeri fetar i ndershëm për ta bërë atë punën e pandershme. Dhe çka ndodh? Duke e ditur se fytyra e saj, bukuria e saj ishte mbuluar. Dhe shkon tek ai dhe i thotë, a ke një moment, një minut, ta ndash për mu. Më nevojitesh. Kjo po e zbulon bukurinë e saj. Po e zbulon fytyrën e saj dhe po i thotë, unë dua ta bëj atë punën e pandershme me ty. Po por, mesazhi më i madh është këshilla më e madhe është përgjigja e këtij të devotshmi. Ku i thotë, po, pa kurrfarë problemi, po por, unë i kam disa kushte. Kushti i parë është ti të mendosh 10 minuta para se ta bëjmë atë punë dhe vepër të pandershme. Paramendoj veten në atë moment. Allahu e dërgon një melaike melekun e vdekjes, melekul meut, për ta marrë shpirtin ty dhe mendoje veten se si do të jetë dhe ti je përpara Allahut, çka do t'i thosh Allahut fuqiplot. I thot ndal, kam kushtin e dytë, ai është paramendoje Një minut dy para se ta bëjnë atë punë vepër të pandershme dhe Allahu e dërgon melekun e vdekjes. Çka do t'i thosh Allahut? Dhe kam dhe një kusht tjetër, ai është që unë dhe ti jemi duke vepruar një punë dhe vepër të pandershme. Dhe Allahu vjen për ta marrë shpirtin ty. Çka i do thuash Allahut fuqiplot? Kjo po trembet, frikësohet dhe iken. Po por, mesazhi ynë është që ne ta kujtojmë mirë se unë dhe ti dhe secili nga ne do të dalim përpara Allahut fuqiplot. Edhe ky tregim, kjo ngjarje, ky detal Duhet të na kujtojë se ta ulim nefsin, egon tonë, dashurinë për dunjan, vrapimin tonë për dunja. Të ndershëm vëllezër, të dashur xhemati. Po organizohet për disa ditë një festival, i cili është një vend dhe një organizim i pandershëm. Po e merr rininë tonë dhe e largon nga udhëzimi. E merr rininë tonë dhe e largon nga Allahu fuqiplotë. E që lidhen nga lidhja më e mirë më e dashur, ajo është lidhja me Allahun. Harami, mëkati, gjynahi e mban mikun e tij të afërt, ai është mëkati tjetër. Ti po vrapon mbas zinas amoralitetit, duhet ta kujtosh veten mirë, se kemi thënë se Allahu nuk tha ndalohet zinaja. Mos e vepro zinan, por jo, tha mos u afroni, wa la taqrabu, mos u afroni. Pse? Se çdo vepër e cila të afron tek ajo është vepër e ndaluar. Të ndershëm vëllezër, të dashur xhemati. Duhet ta kujton mirë veten se ti do të jesh në atë moment, në atë shoqëri, në atë vend. Allahu nuk do të jetë i kënaqur me ty. Po por, ti jo vetëm se vetëm do të jesh nga ato të cilët e kanë humbur shikimin, ndëgjimin. Hapat. Po por, e ka pi dhe një pije, e ka konsumu dhe një drogë, e tjerë e tjerë dhe çdo gjë njëra tjetrën e mbajnë. Ajo ditë apo ajo natë mund të jetë natë kyçe për ty, natë e cila e ndryshon jetën tënde, jo për të mirë, por të keqe. Dhe për atë arsye të ndershëm vëllezër, të dashur xhemati, duhemi të kemi kujdes mirë. Ta mbajmë mirë dhe fort lidhjen me Allahun fuqiplotë, sunduesin e gjithësisë, ta kujtojmë veten se unë dhe ti dhe secili nga ne do të dalim përpara Allahut fuqiplotë. Islami nuk erdhi për të ndaluar, Islami erdhi për ta zbukuruar jetën time dhe tënde, për ta rregulluar, për ta sistemuar. Islami i lejoi me qindra pije, po por vetëm një e ndaloi. Islami i lejoi me qindra ushqime, vetëm një e ndaloi. Lejoi me qindra punë dhe vepra, vetëm se vetëm një e ndaloi. Të ndershëm vëllezër, të dashur xhemati. Ne vrapojmë mbas atyre të cilat i kemi të ndaluara. Të kemi kujdes, e lusim Allahun fuqiplotë dhe një herë, që ai festival dhe ai organizim të dështojë dhe mos të organizohet insha Allahu Teala kurrë. Dhe e lusim Allahun fuqiplotë që të na bëjë nga njerëzit të ndershëm dhe së pari të sinqertë. E lusim atë Allahun sunduesin e çdo gjëje, sunduesin e zemrave dhe shpirtrave tonë, që të na bëjë nga njerëzit të ndershëm dhe së pari të sinqertë. E lusim atë Allahun fuqiplotë që të na i falë mëkatet tona, të na pastrojë gjynahet mëkatet tona dhe të jetë mëshirues ndaj neve. E lusim Allahun fuqiplotë që siç na ka bashkuar sot në këtë vend të bekuar në këtë ditë të bekuar, të na bashkojë në gradën më të lartë të xhennetit firdaus. Amin.